Para pak qastësh kemi përfunduar mbledhjen e Komitetit të Mbrojtjes Civile, i cili për diënin tuaj drejtohet nga Ministri i Mbrojtjes, është thirrur pra nga unë ky komitet për të marrë në shqyrtim, për të diskutuar për zgjidhjet dhe për të rritur bashkëpunimin natyrisht me të gjithë institucionet për situatën e krijuar në të gjithë vendin, po veçanërisht këtu në qarkun e Vlorës, nga zjarret e ditëve të fundit. Në këtë komitet, në Komitetin e Mbrojtjes Civile, marrin pjesa më e madhe e kabinetit dhe qeveritar, pra patëm sot mundësinë që të diskutojmë me kolegët ministra, por edhe me prefektin e qarkut të Vlorës, i cili është në krye të punëve. Dua ta falenderoj edhe njëherë sot para jush, para të gjithë mediave që janë prezente këtu, për të bashkënduar forcat e pushtetit vendor, forcat qendrore, forcat tona pra të Ministrisë së Mbrojtjes, forcat e armatosura që kanë qenë prezente pothuaj në të gjitha operacionet për shuarjen e zjarreve, e vatrave të zjarrit në të gjithë vendin. Nuk po zgjatem sepse sot para ditë kam patur një komunikim nga baza e Pashalimanit me mediat për situatën në të gjithë Shqipërinë. Sot që flasim vatra më serioze do të thoja, është ajo e Karaburunit. Kemi arritur të shmangim avancimin e zjarreve drejt bazës Pashalimanit. Efektivt forcat të armatosura kanë punuar aty së bashku me forcat nga pushteti vendor, por shqetësimi i fundit, për të cilin edhe kemi diskutuar në hartë, së bashku me komandantin e komandës mbështetëse për mbrojtjen civile, por edhe me kolegët e tjerë edhe me prefektin, është shqetësimi i zjarrit, i vatrës së zjarrit mbi Dukat, nëse mund ta lokalizojmë kështu. Sepse jemi akoma rreth 2 kilometra themi larg parkut Llogaras, por ne duam që të shmangim me çdo kusht shtrirjen e zjarrit në park pra të mbrojmë parkun. Jemi duke parë mundësinë edhe të metodave le të themi Më të avancuara. teknike apo inteligjente për shmangjen e prapjes së zjarrit, edhe kemi konsideruar shtimin e forcave toksore. Nesër do të kemi një shumë fishim të forcave të armatosura për shembull, pra të efektive të forcave të armatosura,